Delvina është një qytet i vogël në jug të Shqipërisë ku ka nisur të kryhen kohët e fundit mjaft ndryshime. Ndonse 20 km larg Sarandës, qytetit i njohur turistik dhe ndonse me mjaft traditë administrative në historinë e Shqipërisë, Delvina ishte pak kohë më parë një qytet i lënares për sa u përket investimeve. Kryetari i Bashkisë së Delvinës, Zuri Malinani, thotë se financimet kanë mbështetur përmirësimin e disa segmenteve rrugore në qytet, si dhe shërbimet e ndryshme për qytetarët. Vetëm shifrat për të cilat investimet publike që janë hedhur në qytetin e Delfinës, bëhet fjalë për rreth 2.5 miliard lekë investime për të ndryshuar infrastrukturën e këtij qyteti, sa i vogël por sa shumë historik, e cili ishte i harruar në vitet e vitet e tëra. Dhe investimet kanë qenë në infrastrukturë, kanë qenë në ujësiellsa, kanë qenë në kanalizime, kanë qenë në ndriçime, në pemë dekorative, në kënde lojrash dhe në shumë investime të tjera për të përmirësuar sa do pak standardin e cilësimi e jetesës të qytetarëve të Delvinës. Zoti Elnani thotë se një nga investimet më të rëndësishme është segmenti rrugor që lidh Delvinën me Bregdetin dhe me Gjirokastrën, apo siç quhet ndryshe rruga Kardeq-Delvin. Ti ke prek shumë afër Delvinën, afërsisht e 6.5 dhe në 7 km. Ky është një nga investimet më të mëdha dhe më madhore që është bërë kësaj treve. Kjo e afron shumë Delvinën me Tiranën, kjo e afron shumë Delvinën me turizmin, kjo e lidh shumë Delvinën me komunën e Bregdetit dhe me bashkinë e qytetit të Sarandës. Dhe do të zhvilloj jashtëzakonisht qytetin e Delvinës. Është një investim që ka shifrën dy lotet e para nga qyteti Delvinës rreth 9 milion euro. Rruga është në fazën punimeve intensive. Tashmë aty po bëhen veprat e artit dhe sipas informacioneve që kam nga dhe kam kontaktuar me presidentët e firmës të cilët kanë fituar tenderin e kësaj rruge, në shtator, besoj nga vjeshta, bëhet gati loti i parë i asfaltuar. Kryetari i Bashkisë së Delvinës thotë se nisur nga investimet e fundit, qeveria vendore ka nisur të mendojë për të nxitur turizmin kulturor. Krahas financimeve në disa komplekse monumentale, Bashkia e Delvinës ka përgatitur një guid turistike dhe synon madje të çelë edhe një muze arkeologjik për zonën. Po themi dy muaj më parë kemi prezantuar guidën turistike të qytetit Delvinës, ku ka përfshirë të gjitha objektet të arsimisë kulturore që disponon dhe të gjitha resurset potenciale që kemi ne, jo vetëm trashëgimisë monumentale, por edhe trashëgimisë natyrore, me qëllim që Delvina t'i prezantojë këto vlera në të gjitha anëjësitë turistike dhe të gjithë turistët e huaj që vijnë. Delvina me rreth 5.000 banorë është një qytet mjaft i prekur nga emigracioni. Ristrukturimi disa sipërmarrjeve të vogla në sektorin e bimëve mjekësore për punimin e rrushit dhe njësive për agrobiznesin do të sillte një zhvillim ekonomik të zonës. Për Zërin e Amerikës, nga Delvina, Raymond Kola.